Përshëndetje, mirë se erdhët në Radio Televizioni Nora, ky është edicioni informativ i mesditës. Udhëheqësit e vendeve të Bashkimit Evropian nuk morën dot një vendim për bisedimet e pranimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Procesin e bllokoi Franca, që nga ana tjetër nuk paraqiti asnjë propozim të ri se si mund të vijojë procesi zgjerimit në të ardhmen. Për kryeministrin italian Giuseppe Conte, ky është një gabim historik. Megjithatë, për më shumë detaje, ne do të lidhemi në këtë momente me gazetaren tonë Fiorella Beleshi. Të shteteve të Unionit të Bashkimit Evropian nuk kanë marrë asnjë vendim për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për hapjen e negociatave. Pasi ka qenë Franca ajo që ka kundërshtuar hapjen e negociatave me vendin tonë dhe Maqedoninë e Veriut, pasi sipas tyre ka ende probleme dhe së pari duhet të ketë një reformim të Bashkimit Evropian. Ndërkohë, gjatë ditës së sotme nuk ka në agjendën e krerëve të Bashkimit Evropian, nuk ka qenë në agjendë hapja e negociatave me këto dy vende. Por kemi pasur dhe reagime nga krerët të tjerëve të shtetit që kanë kërkuar që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të jenë pjesë e Bashkimit Evropian, siç ishte kryeministri i Italisë Conte, i cili ka deklaruar që ky është një gabim historik i Bashkimit Evropian, apo kemi pasur Gjermaninë që ka lobuar për ditë me radhë kundrejt presidentit francez Emmanuel Macron që të japi një përgjigje pozitive, por ka pasur teza të tjera të cilat kanë kërkuar ndarjen e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut, por kjo është kundërshtuar nga vendet që kanë kërkuar dhe integrimin dhe hapjen e negociatave për Shqipërinë, siç ka qenë Italia apo siç kanë qenë dhe vendet e lindjes e Europës së lindore. E vetmja alibi të cilë do të ndihmoj dhe vendin tonë është kjo mosndarja e Shqipërisë nga Maqedonia e Veriut, të cilë do të jap një alibi zotit Rama për të argumentuar këtë vendim të Bashkimit Evropian si një problem që ka vendet me politikat e tyre të brendshme, siç ishte ajo reformimit të Bashkimit Evropian dhe jo për shkak të detyrave që ka bërë apo nuk ka bërë Shqipëria. Ka qenë Edi Rama i cili ka deklaruar që ne kemi bërë gjithçka, por ky është një problem i brendshëm i tyre. Por sipas Ditmir Bushatit, ish ministrit të jashtëm gjatë ditës së dieshme, ka thënë që nuk duhet të bëjmë emocional, por duhet të bëjmë të gjitha detyrat tona dhe duhet të bëjmë dyfish të përgjithshëm dhe nuk dihet nëse pas këtij vendimi qeveria shqiptare do të miratojë reformën zgjedhore apo do të bëjë funksionale gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë deri në konferencën e parë ndërqeveritare. Kujtojmë që janë nën kushtet e Bundestagut gjerman, i cili pikërisht për këtë doja të pyesja, çfarë impakti do të ketë ky vendim në politikën shqiptare? Besa, pas përfundimit të liderëve të Bashkimit Evropian në mbledhjes së tyre të ditës së dytë gjatë ditës së sotme, të cilët do të kemi edhe një konferencë rreth orës 12:30 nga presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk, më pas do të kemi edhe një deklaratë, një qendrim, ndoshta nga kryeministri Rama apo ministri i jashtëm i detyrë zoti Gent Saka në ministrinë e jashtme për të përcaktuar të gjitha hapat që do ndjek Shqipëria, por një pyetje duhet shtrohet, nëse Shqipëria do t'i bëjë realitet reformën zgjedhore përpara dhjetorit apo do të grejë gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë, dhe nëse ky vendim, mos ndarja nga Maqedonia e Veriut është për shkak se Shqipëria i ka bërë gjitha detyrat apo ka ende punë për të bërë, dhe nëse një vend tjetër po të kishte bërë të gjitha këto detyra Shqipëria, a do të ishte antarësuar gjatë ditës, a do të ishte hapur negociatat për Shqipërinë gjatë ditës së dieshme apo jo, kjo mbetet për të parë. Dua të kujtoj që edhe zoti Basha ka qenë edhe gjatë ditës së dieshme në takim në Berlin në Gjermani, i cili është kthyer gjatë ditës sotme ka zhvilluar atje disa takime dhe pritet dhe një qëndrim i opozitës shqiptare pas këtij vendimi të Bashkimit Evropian, një përgjigje negative. Duhet themi që më së shumti kjo është një përgjigje negative për shqiptarët, të cilët mbi 8% e tyre kërkojnë që të integrohen në Bashkimin Evropian. Të falenderoj Fiorella për gjitha këto detaje që ndave me ne. Deklaratë politike për të cilën KLP-ja nuk mund të nisë hetime, kështu e ka komentuar Ibrahimi deklaratën e kreut të qeverisë në lidhje me KÇK-n në Komisionin e Ligjeve. Kryetari i KLP-s tha se deklaratat e Ramës janë politike dhe nuk janë të mjaftueshme që të bëhet gjyq. Disa ditë më parë nga foltorja e kuvendit kreu i qeverisë Rama tha se kemi një grup prokurorësh dhe gjykatësish që kanë krijuar një grup KÇK të kap çfarë të kapësh dhe se ata do të shpalleshin në kërkim. Kandidatët për të caktuar përkohësisht si drejtues në zyrat e prokurorive duhet të kenë vlerësime pozitive për të shkuarën, duhet të kenë një eksperiencë pune X, duhet të vinë nga brenda vetë asaj zyre ku ata caktohen përkohësisht. Pra, kemi vënë ca kritere objektive, të cilat shpresojmë do na shpihen drejt zgjidhjeve të duhura, qofshin këto edhe zgjidhje provizore. Sfida tjetër ka qenë nisja dhe ecuria
në krijimin e prokurisë posaçme, jemi afër, jemi në metrat e fundit. Ky proces, siç ju thash, është vonuar për shkak të procedurave vettingu, të cilat për nga natyra janë të tilla që janë të thella dhe të zgjatura. Një sfidë tjetër me cilin jemi ballafaqur ka qenë caktimi i numrit të magjistratëve që do pranohen në shkollën e magjistraturës. Do të përmendja edhe procedurën për zgjedhjen e prokurorit të përgjithshëm, si një proces i cili gjithashtu është në fazat finale, nëse procesi i përzgjedhjes kandidatëve për prokuror, prokurinë e posaçme është pezulluar për shkak të ecurisë së punës nga organet e vettingut, procesi i përzgjedhjes kandidatëve për prokuror të përgjithshëm është pezulluar për pak ditë, shpresoj, nga ankimi i njërit prej kandidatëve pranë gjykatës administrative të apelit. Ne do jemi shumë shpejt gati për të finalizuar të dy proceset të rëndësishme. Mbledhjen e Komisionit Ligjeve ka ndjekur gazetarja Keti Banushi, të cilën e kemi në lidhje në këto momente. Keti, të përshëndes, si është situata me institucionet e reja të drejtësisë? Kur pritet i kemi funksionale ato? Përshëndetje Besa, atëre kjo ishte edhe tema e ditës, të paktën që u diskutua në Komisionin e Ligjeve për dy organet e reja, siç është përzgjedhja e prokurorit të përgjithshëm dhe krijimi i SPAK-ut. Ishte kryetari i KLP-s, Gendi Ibrahimi, i cili dha sqarime para deputetëve. Sipas tij, vonesat për ngritjen e të paktën e prokurisë së posaçme, ai adresoi komisioneve të vettingut, të cilat sipas tij nuk po veprojnë në mënyrë të shpejtë për përzgjedhjen e kandidatëve. Pra kjo mund të ishte një kritikë që ai adresonte këtyre komisioneve, pasi sipas Ibrahimit, nga bashkëpunimi që kanë pasur me këtë komisione, asnjëherë nga ana e tyre nuk i është kërkuar që të përshpejton punën në përzgjedhjen e prokurorëve ose në përzgjedhjen profesionale të tyre që e bën KLP-ja, por ka ndodhur e kundërta, ka qenë KLP-ja që i ka kërkuar komisioneve të vettingut të përshpejtojnë punën për zgjedhjen e kandidatëve që janë për prokurinë e posaçme antikorrupsion, dhe kjo nuk ka ndodhur ende. Gjithsesi, të paktën nga kreu i Komisionit të Ligjeve, Ulsi Manja, ju tha kjo u kuptua që ka dhe zgjidhje të tjera ligjore. Sipas tij, vërtet janë 8 antar të SPAK-ut që mund të emërohen që ditën e nesërme, por sipas kushtetuta, megjithëse kushtetuta e ka përcaktuar që duhet të jenë jo më pak se 10, zoti Manja i bëri të ditur zotit Ibrahimi që mund të përdori edhe hapësirat e tjera ligjore, siç mund të jetë emërimi i përkohshëm i 2 prokurorëve që kanë kaluar shkallët e vettingut, pra të bëhet 10 numri i SPAK-ut, ose mund të ketë lëvizje paralele. Pra sipas zotit Manja, deri në fund të këtij viti duhet të jenë të ngritur prokuria e posaçme antikorrupsion, por dhe zgjedhja e prokurorit të përgjithshëm, pasi sipas tij kjo zgjedhje është vonuar vetëm nga ankimimi që ka bërë njëri prej kandidatëve në gjykatën administrative të apelit, e cila do ta shqyrtojë ditën e hënë. E qartë, falenderoj Keti Banushi për gjitha këto detaje që ndave me ne. Ishim pra me gazetaren ton pikërisht për çështjen e ngritjes së institucioneve të reja të drejtësisë. Ndërkohë, gjykata e Lezhës ka gjetur fajtor për 2 akuza dhe ka dënuar me 4 vjet burg Endrit Vejsiu, 29 vjeçarin e arrestuar rreth 1 vit më parë me 4 mina me telekomand. Për më shumë detaje ne do të kemi në lidhje gazetarin e radio-televizionit Ora, Elvis Sila. Elvis, të përshëndes. Si është argumentuar vendimi i lirimit? Ndjekim fillimisht kronikën dhe më pas do të lidhemi me Edicionën. Gjykata e Lezhës ka nxjerrë nga qelia Endrit Vejsiu, 29 vjeçarin e arrestuar rreth 1 vit më parë me 4 mina me telekomand dhe 3 kg kanabis. Togat e zeza e gjetën të riun fajtor për 2 vepra penale dhe dënoi me 4 vite burg, por vuajtja e dënimit është pezulluar dhe Endrit Vejsiu është vendosur në shërbim prove. Në dispozitivin e vendimit thuhet se Vejsiu ishte shpallur fajtor për prodhim dhe shitje narkotikëve, për të cilin parashikohet dënim nga 5 deri në 10 vjet burg dhe prodhim të armëve shpërthyese e municionit, po ashtu me dënim nga 5 deri në 10 vite burg. Gjykata i ka dhënë atij nga 5 vite dënim për secilën prej veprave, minimumin e parashikuar. Më pas, në bashkim të dënimeve, Vejsiu është dënuar me 6 vite burg, por duke qenë se i
Bandehuri ka pranuar akuzat dhe ka kërkuar gjykim të shkurtuar, Vejsiu dënuar përfundimisht me 4 vite burg. Mëtej vendimi është zbutur duke vendosur 29 vjeçarin në shërbim prove për një periudhë 5 vjeçare. Gjatë kësaj kohe atij kërkohet të mbajë kontakt me zyrën e shërbimit të provës, të mos mbajë më armë dhe të mos shoqërohet me persona të dënuar. Endrit Vejsiu arrestuar nga policia e Lezhës mbrëmjen e 30 shtatorit të 2018 pasi në aksi rrugor Milot Lezhë në automjetin e tij një gjetën të fshehura 4 mina me telekomand dhe 3 kg kanabis. Nga hetimet e prokurorisë, ai rezulton se ka shërbyer si korrier një personi tjetër që kishte si synim të trafikonte 4 mina nga porti i Shëngjinit në drejtim të Italisë. Mirë, pikërisht për këtë ngjarje ashtu siç anonçova, do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë gazetarin e Radio Televizionit Ora Elvis Sila. Elvis, të përshëndes, si është argumentuar vendimi i lirimit me kusht? Përshëndetje Besa, në fakt janë referuar nenit 59 të kodit penal, duke bërë edhe lirimin me kusht pra të 29 vjeçarit Endrit Vejsiu, i cili ka qënduar për rreth 1 vit me arrest në burg dhe me pas në total është dënuar me 4 vite burg për 2 vepra penale, duke ju referuar faktit që janë bashkuar 2 dënimet, por edhe që ka pranuar gjykim të shkurtuar dhe i është ulur 1/3 e dënimit. Ka qenë pra gjyqtari Artan Haradina, i cili ka dhënë këtë vendim duke lënë të lirë shtetasin në fjalë, i cili pra do të qëndrojë për 5 vite me shërbim prove. Duhet theksuar fakti se janë disa raste gjatë 2 viteve të fundit në zonën e Lezhës që janë sekuestruar mina me telekomand, por që janë arrestuar edhe disa persona, shumica prej të cilëve pra janë me arrest në burg, ndërkohë që çështjet ende nuk kanë përfunduar dhe nuk janë dërguar për gjykim në gjykatën e rrethit gjyqësor Lezhë. Të falenderoj Elvis Sila për gjitha të dhënat që ndave me ne, ndërkohë kemi një tjetër lidhje për të diskutuar për një tjetër problematik të ngritur nga disa studentë të cilët pretendojnë se nuk lejohen të kryejnë masterin. Do të lidhemi me gazetarin Besar Bajraktari për më shumë informacion. Besar, të përshëndes, atëre për të na sqaruar më tej ku qëndron problematika për këtë çështje. Përshëndetje Besa. Në fakt janë disa studentë të Universitetit të Arteve, konkretisht të degës pedagogji muzikore, të cilët kanë përfunduar bachelorin pra 3 vjeçaren dhe kërkojnë që të nisin studimet master, por nga ana e universitetit ofrohet vetëm masteri profesional me 60 kredite, ndërsa studentët kërkojnë që të kenë një mundësi masteri shkencor atë me 120 kredite, por duke qenë se prej disa ditësh ata nuk kanë marrë një përgjigje nga autoritetet, kërkojnë që nga Ministria e Arsimit, por dhe nga rektorati të jepet një zgjidhje këtij problemi, por në fakt për të mësuar më shumë rreth problematikës së tyre do kemi mundësinë të kemi një komunikim me studentët lidhur me trajtimin e kësaj problematike që ata kanë hasur gjatë këtyre ditëve, pak ditë para nisjes së sezonit të ri për master. Po, mund t'i pyesim studentët. Cili qëndron problemi në vazhdimin e shkollës? Atëherë, problemi është që ne mbaruam bachelorin, 3 vjeçarin, erdhëm të regjistruam për master, paguam dhe tarifën, u regjistruam, dhe pastaj na thanë që ky master nuk njihet. Është master profesional 1 vjeçar me 60 kredite, të cilën Ministria e Arsimit dhe apo Drejtoria Arsimore nuk e njeh nesër për të punësuar për të atë mësues. Ne shkuam kemi afro 18 ditë që merrem me këtë çështje, shkuam tek Ministria e Arsimit më një herë, kërkuam një takim urgjent me ministrën, nuk na është mësuar, nuk na është shtuar asnjë përgjigje, kërkuam edhe me shkrim përgjigje që njihet apo jo ky master, përsëri nuk na është shtyr përgjigje, dhe ne kemi 18 ditë që nuk marrim asnjë përgjigje. Universiteti na thotë ka fajin ministria, ministria thotë ka fajin universiteti. Nga ana e rektoratit keni pas komunikim? Kemi pasur komunikim të vazhdueshëm. Mirë, sigurisht që kjo çështje do të vijojë të trajtohet edhe më tej në të tjera edicione informative, por problematika e këtyre studentëve lidhet me vazhdimsinë e programit master. Do ta trajtojmë sërish edhe në edicionet e ardhshme dhe gazetari ynë do të na sjellë një material të plot. Ndërkohë, do të vijojmë të flasim për tjera zhvillime. Gëzim Toma, një dënuar me 20 vjet burg për vrasje, ka tentuar të përsërisë në burgun e Peqinit skenarin e arratisjes nga Idrenovës në vitin 2013. Burime bëjnë me dije se Toma është kapur nga gardianët e burgut në tentativë për të prerë hekurat e qelisë. Do të kemi për më shumë detaje gazetaren tonë Elbasan Ediciona Skënderi. Ediciona, të përshëndes. Përshëndetje, paraditën e kësaj të premtje, Gëzim Toma, 31 vjeç, ka tentuar që të arratiset nga qelia në burgun e sigurisë së lartë në Peqin.
Gjatë momentit kur ai ka qenë duke dëmtuar për të dalë nga dritarja e qelisë së tij objektin, është pikasur nga gardianët e burgut, punonjësit të cilët menjëherë kanë ndërhyrë dhe kanë bërë shoqërimin e tij për në dhomën e izolimit. Toma është aktualisht në burgun e Peqinit duke vuajtur dënimin për një vrasje dhe një sër veprash penale të tjera të kryera pak vite më parë. Ndërkohë që kjo është tentativa e dytë që Toma bën për t'u arratisur, pasi më parë është arratisur nga burgu i Drenovës dhe për këtë arsye është transferuar edhe në burgun e Peqinit, nga ku sërish ka tentuar të arratiset, por pa sukses. Deri në këto momente rezulton se Toma ka ndërhyri vetëm për t'u arratisur, nuk ka pasur persona të tjerë të cilët ta kenë ndihmuar për të dalë jashtë qelisë, nga e cila po vuante aktualisht dënimin. Cilat janë masat e marra nga institucionet e vuajtjes së dënimit për të forcuar në një farë mënyre edhe për të monitoruar më mirë sigurinë në burgje? Aktualisht veç dhomave të izolimit, gjithashtu ka një shtim të punonjësve të policisë, po ashtu edhe të kamerave të sigurisë. Pasi duhet përmendim se burgu i Peqinit është burg i sigurisë së lartë dhe masat aty janë të shtuara dhe të forta, pasi personat të cilët të vuajnë dënimin aty janë persona me precedent kriminal. Të falenderoj Edicioni Skënderi për gjitha të dhënat që ndave me ne në këtë edicion informativ. Falenderit ju. Do të shohim tani zhvillimet nga bota. Britania e Madhe ka siguruar konsensusin e 27 liderëve të Bashkimit Evropian për të dalë nga Unioni më 31 tetor. Kryeministri britanik Boris Johnson ka marrë mbështetjen e udhëheqësve të Bashkimit Evropian për marrëveshjen e re Brexit. Në samitin dy ditor që nisi të njëjtën, kreu i qeverisë shtrëngoi duart me secilin, ndërsa ndau të qeshura edhe me dy shtetarët gjerman dhe francez, Angela Merkel dhe Emmanuel Macron. I want to stress that this is a great deal for. Dua të theksoj mjaft e mirë